Mirë, mirë kthyer në studio. Këtë herë me mua është Jorgo Pulla për të bërë parashikimin javor të horoskopit. Jorgo, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se jeta, kënaqësi. Jorgo, çfarë thon yjet për këtë fundjavë? Si do të jetë? Fundjava është mjaft pozitive, përveç se disa gjëra të vogla që kërkohet vëmendje. Kërkohet vëmendje për shembull nëse kemi një problem me persona të ndryshëm në fushën e punës ose të karrierës, është një an pozitive sepse kemi përpara shtunën dhe të dielën, për disa është punë, për disa është pushim, mund të bisedohet. Mbas orës 12 tutje sepse ndikimi planetar që ka të bëjë i Saturnit dhe i diellit jep një mundësi shumë të mirë në favorizim, në çështje të punës apo gjërave të pasigjura më përpara. Mund të zgjidhin për kështu. Domethënë kjo fundjavë i mëshon faktit që është e denjë për të komunikuar. Pa. Përsa përket javës që po vjen, se bëhet fjalë për 17 deri në datën 23, ka të bëjë me shumë e fort në pamje të parë, dhe më thëmë e fort në kuptimin e fjalës, që gjërat ka shumë angazhime, angazhime që gjithdo shenjë ka të vetët, por tani në këtë periud kërkohet shumë vëmëndja kjo javë, se është java shumë e rëndësishme për vendime që do marim në muaj që do vinë. Është pikërisht kjo javë, mund të ishe java pare fillimit ose është java e parafundit. Ka një ndikim kaq të madh. Do të ishte java më e rëndësishme e tetorit? Më e rëndësishme e tetorit dhe deri në fund të dhjetorit. Për arsye sepse dielli na akrep në datën 23 dhe po ashtu afër dita që ndikon shumë në lidhje me ekonominë, me dashurinë, akrepi nga vetë struktura e tij është mjaft ndikon, jep indicie, jep gjëra që neve më përpara mund mos ishim gati të realizojmë disa punë ose disa takime të rëndësishme ose udhëtime, do të jemi shumë të vëmendshëm. Prandaj kërkohet vëmendje, prandaj shtunë diela është e mirë sepse shikojmë çfarë do bëjmë gjatë javës, dhe dita e hënë, dita e mërkurë dhe dita e diel, do të pasë kaq kujdes sepse do shikojmë të dëgjojmë. E kemi thënë kur kemi diellin akrep ose disa planete që ndikojnë tek akrepi. Akrepi është vetëm një shenjë zodiakale që nga nxitimi bëjmë gabime, por duhet të kuptojmë gabimin që bëjmë. Pra duhet të jemi shumë të vëmendshëm, sidomos në çështjet ekonomike financiare ose lidhjet me probleme. Lidhjet me probleme, për një fjalë goje mund të prishesh me tjetrin pa asgjë dhe e kërkon ndjes ose të falur, por sa parë bën pastaj sepse kishe mundësi ta anashkaloje. Pra duhet të pasoj këtë. Ndërkohë, fillojmë një herë me parashikimin e të 12 shenjave, fillojmë me dashje. Fillojmë me shenjën e dashje, me kësë dashje ka dy gjëra kryesore dhe fokusi më të madh do ta keni tek ekonomia. Me kësë çështje ekonomike të dielicit të dytë ka një ndikim shumë të mirë përse përket çështjeve madhore, në lidhje me takime, në lidhje me vendime që do të merrni dhe momentet janë pikërisht tani. Është pikërisht kjo javë sepse ju jep një mundësi plus, ju vetë shenjës së dashit, duke pasur parasysh Marsi me në trekëndësh me Hënën, që ju jep dy mundësi të mëdha në lidhje me punën dhe udhëtimet. Prandaj bini veshin, disa dokumentacione që ju duhet, bëni para se s'është vonë që e keni mundësinë. Në lidhje me çështjet shpirtërore, lidhjet me Luan dhe Ujor duken të mbara. Megjithse një mundësi dhe favorizoheni jashtëmase do thotë dash akrep. Me qëse e thamë të pakon parë që akrepi në fund të javës, në ditë në djelë, shkon djeli dhe u jep mundësi juve rezaton në gjera që doni të bani. Vjojmë të kë shenjë radhës, që shenjë demi. Shenjë demit ka një ndikim shumë mirë përse përket kësa jave, sepse në qështet ekonomike financiare, ose në qështet një punë e re, e nisin tani dhe e nisin me ndikimet të mira, me qështet punë, qështet karriere, parën ekonomia, ka një ndryshim shumë të madhë të shenjë demi për të vënë re, dhe është një mundësi shumë mirë tani që të fillojnë diçka të re. Është momenti i tyre. Në çështjet shpirtërore, këtu do të pasur pak kujdes, vëmendje me këtë të shenjës së demit për të vetëm në arsye sepse një problem që keni pasur me virgjëresh ose me ujor është momenti tani në këtë javë që ta zgjidhni, se keni mundësi dhe mund të arrini atë ku dëshironi. Përsa i përket ditës sot, nesër dhe të hënën, është mirë të anashkalojnë huat, marrëdhënie me paranë. Është pak sa derisa afërdita të jetë të futet komplet tek akrepi sepse ka indikim këtu dhe duhet pasur kujdes këtë javë në lidhje me çështjet e ekonomisë. Vijojmë tek shenja e komunikimit që do të thotë shenja së binjakëve, meqense binjakët kanë kohë që të bëjnë disa pushime për të shlodhur, kanë mundësinë që të shikojnë diçka të re. Do kenë një ofertë pune ose diçka që do ndodhi në punën tuaj ose juve që jeni në
punë shtetërore apo private. Është një moment shumë i mirë që juve t'i zgjidhni këto gjëra sepse pikërisht ky është momenti tani, pikërisht do të zgjidhen gjërat që dëshironi juve sepse çdo gjë e ka kohën e vet dhe momentin. Këtë moment është më i mirë juaj dhe çdo gjë duket se është e mbar. Dhe momentet janë ato që ju bëjnë të ndiheni mirë me veten tuaj dhe me miqtë që ju rrethojnë. Një mblesëri të shenjës së binjakëve e ka një mundësi tani, dita e diel e veçantë nga shenjat e tjera, mbas ditja një takim që mund bëhet është realizueshme. Është një moment shumë pozitiv pikërisht kjo diel, për ne bini pas, mos e lini pastaj gjërat që e keni për të bërë javë që vjen, po të përfundojnë këtë të diel. Vazhdimësia dhe rëndësia të palidhurit kanë indikim shumë mirë sepse nga një njohje mund ta kthejnë në lidhje serioze. Shkojmë tek shenja radhës, janë gafore, përveç se gafore sa duket se fokusi më të madh ta keni tek familja, tek familja dhe mund keni një bisedë familjare ose një çështje problematike me fëmijë sepse fillon dhe tani shkolla e lartë, lidhje me universitetet e këto gjëra, një do të pjekur, një do të djegur, një do të skuqur, se kanë bën shumë këto gjëra, duhet pasu kujdes të mos i ndërprisni, sepse do bëhet ndoheni më vonë. Gjini mënyrën, gjini taktin, gjini fjalinë e duhur që të t'ia përçoni fëmijës, sepse është një moment shumë delikat, por dhe diçka pozitive, sepse fëmijët ngadonjëherë dinë më shumë se sa prindit, por gjithsesi neve duhet t'i kontrollojmë për ato që ata dëshirojnë dhe duan të ecin përpara. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me mënyrën dhe mundësinë në çështjet ekonomike financiare, mundësisht janë të mëdha për ju çështjet e forës dhe është një moment shumë i mirë tani për të rritur të ardhurat e juaja, sepse ka të bëjë një burim të ardhurash të dytë është e mundur të realizohet. Çështja shpirtërore, një lidhje me ujor duket e mbar. Vijojmë tek shenja e radhës që është Luani. Luanët në fakt vërtet kanë atë fuqinë e mendjes dhe të punës së tyre, por duket se java që u mbyll pak të pikëlluar, sepse bën një nder diku dhe e prisnin të ju kthehet, nuk ata nuk e bën për arsye se po e bëra do ma bën që ti ti borxhi. Por gjithsesi e prisnin. E prisnin sepse është diçka që ishte e mundur. Por unë them Luanëve, ku do ndodhen në përbot? Një dokument që ju a kanë taksur, thonjë do e merrni. Çështje pune, do e hini vetë, nuk keni pse, dhe të tjere do të vinë prapë tek juve, kështu që nuk keni pse në shqetësoni për këtë gjë. Në çështje që kanë bëjë me anën shpirtërore, lidhjet me peshore dhe me dem është e mirë, kurse ndikimi pozitiv, bashkim familjar, do thot me ujor. Vjojmë të kështë një radhës, që është Virgjeresha. Virgjeresha nuk është stepet, ose do të bëjnë diçka për epret, por me Virgjereshën jenë belan nëse nuk jeni kuptimin me njëri tjetëri në fushën e punës ose në fushën e biznesit. Me kese Virgjereshën tani janë në një, janë futur pak në mendime, se do të bëjnë ndryshim punë, do ndryshojnë duke filluar nga tani. Dhe në fund vjetorit, ka gjasa që Virgjereshën, jo vetëm se do ndryshojnë punë, po do gjenë diçka plus punë të dytë që do t'i japi mundësi në rritje të ardhurash, sepse vetëm Virgjeresha do jetë përsa përket kësaj jave dhe deri në fund të vitit që ka një mundësi shumë mirë në zgjidhje të këtij problemi. Një konflikt që keni pasur veçanërisht me Virgjereshave me persona të tretë, për arsye të tyre jeni keni ndërhyrë dhe fajtor nuk diskutohet, jeni juve për momentin. Arsyeja, sepse të tjerë nuk arrin atë të kuptojnë për arsyen tuaj se pse ju ndërhyjt për të zgjidhur një problem, por tani do t'ju kërkojnë ndjes. Kjo është një anë mirë sepse Virgjereshat e kanë këtë gjë. Ndihmojnë në momentet të vështira. Në çështjet që kanë të bëjnë në lidhje me çështjet ekonomike financiare, pa kujdes sepse nëse ecni me këtë ritëm, do jeni pak si copso pastaj, po bëni kujdes sepse gjërat janë paksa të vështira derisa të arrini suksesin tuaj në atë që tham pak më parë, është momenti për të zgjidhur këto gjëra dhe këto probleme. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me një takim anës shpirtërore, juve të palidhurit ose jeni në një njohje ta kthejnë lidhje serioze, e keni mundësinë, siç është me binjak apo me ujor. Kurse idealja është Virgjeresh Brica. Shkojmë tek shenja e radhës që është Peshorja. Peshorja në fakt duke se tani kanë një mundësi shumë mirë sepse afërdita në shenjën e tyre dhe mundësi që japin kohë në vazhdimësi në momentet e duhura është një moment shumë pozitiv sepse edhe me kalimin e kohës do jenë më ndryshe në fushën ekonomike financiare, edhe pse tani kanë disa borxhe për dhënë diku, por ako nuk e kanë arritur koma të gjë, por do t'ja stabilizojnë gjatë ti muaj. Me qëse kjo fundja është shumë e mirë për të bërë një
rezume të gjërave që ndikojnë ose një përllogaritje që çfarë duhet ku duhet dhe momentet janë shumë mira dhe planetet ndikojnë tek juve. Duke pasur parasysh një këndvështrim që bën Afrodita me Uranin, ditën e njëjtë dhe ditën e premte është mirë që juve ta stabilizoni dhe të arrini qëllimin tuaj në çështjet ekonomike apo diçka në anën shpirtërore, sepse në anën shpirtërore është dalja me peshk, kurse vëmendje do të bëni me shigjetar. Shkojmë tek shenja e radhës, shkojmë tek Akrepët. Akrepët në fakt duke se kanë indikim në fund javë, ditën e diellit në fakt kanë që futet dielli tek shenja e tyre, por kanë indikim 4 ditë plus minus 4 ditë më parë, 4 ditë mbrapa. Duke pasur parasysh ndikohet shumë Akrepi, ndikohet Demi se ka përball dhe është një moment shumë pozitiv tani, një moment shumë i mirë për Akrepët, sepse Akrepët kanë pasur shumë gjëra që janë pritje për të stabilizuar ekonominë, punën, familjen, ku diun, apo diçka që kanë pasur një shkëputje, një lidhje në tyre, por ata gjithmonë Akrepët nisin nga hiri, nga fillimi, gjithçka dhe arrin prap majat. Por momenti që është tani juve të shenjës së Akrepit, është momenti që një punë e re, një takim që do bëni. Mund t'i bëni takimet sepse flas për Akrepin, për arsyen e diellit që shkon tek Akrepi në fund javë, ka të bëjë shumë të lidhicit të parë, të lidhicit të tretë në fushën e punës. Lidhicit të dytë në fushën sentimentale. Janë disa momente tani që do t'i rregulloni. Një çështje shumë e madhe dokumentacioni zgjidhet dhe shumë gjëra të tjera do t'i shikoni dhe nuk do ta besoni. Janë momente shumë të mira dhe tepër pozitive, prandaj këtë fund javë dhe gjithë javës mos lini asnjë minutë pa shfrytzuar, se është momenti juaj, është koha juaj për të arritur qëllimin tuaj. Çështja që lidhet me anën shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me ujor dhe me luan, është e mirë si njohje, ose ta këthejnë lidhje serioze, keni e pako. Nëse të dëshironi një shtazani me dem, apo me bricjap, momentet janë shumë mira, përse përket kësaj periudhe, kësaj javë dhe javën tjetër, ka ndikime shumë pozitive për juve të shenjës Akrepit. Stabilizimi dhe komunikimi është në zenith, pra është në majmë të lartë të që janë të anës planetare. Ndijojmë tek shenja e radhës, që është shenja shigjetarve. Për shigjetarë, në fakt, kanë ndikimin ekonomik në rastin konkret, por kanë diçka shumë të madhe që do të presin nga një takim që do bëjnë, një ofertë që do t'i ofrohet shigjetar. Shigjetar duhet ta mendojnë mirë atë që do bëjnë, sepse nuk do kenë kohë, kanë një punë për shembull plus, do bëjnë diçka tjetër dhe mund të bllokohen dhe të humbasin atë që ata kanë, por duhet të jenë shumë kujdesshëm në atë që do firmosin, që të kenë kohën e lirë ose të kenë punën po, sepse duke ditur çdo biznes në fakt ose pronar biznesi që shikojnë ti kush punon, kush nuk punon, ose dihet shumë mirë, por në ata që janë të punës sot ata marrin këtë punë sepse kjo është ndjenjë ta përdorë, ta bëj, ta realizoj. Por në ekonomi paksa xhepi nuk funksionon. Pra duhet të pasu kujdes, shikoni mirë se ju jeni drejt për së drejti, mirë po nganjëherë apo jo vetëm nga se ndiheni pa keq, nuk i kërkoni paran, kërkoni djersën tuaj. Mos e lini të shkojë dëm. Ana shpirtërore, pak fajtor jeni me dash, kurse me virgjëresh, me ujor, duket se gjërat janë pozitive. Vijojmë të shenja e radhës, janë bricapët. Për bricapët në fakt, sa do që të grinden, bricapët janë pak në vrik këtë periull, për vetëm në asyë qështje pune, qështje, por në zemër janë shumë të pasur, shumë të ndërjeqshëm në lidhje me ato që ka bëjnë, por kërkojnë të drejtën e tyre. Mund bëjnë një revolucion të vogël këpse këtë javë, sepse kanë të drejtë, mund në kush i jebë, dhe më thëmë, disa gjera, sepse e mbushur dhe aty ku s'ban më. Por, me gjitha të, momentet janë shumë të mira tani për të zgjidhur këto probleme ose këto konflikte që mund kemi. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën e punës, karierës, të vazhdimësisë së jetës tuaj, është momenti më i mirë mund. Një dokument është i mundur të merret, po dha arsye, por dilni të fitim të fituar në këtë dokumentacion në lidhje me çështjet që lidhen me anën e shpirtërore. Të palidhurit kanë ndikim shumë mirë si të thotë me gaforre, me dem, kurse perfektja është me Akrep. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e ujorit. Ujorët në fakt kanë bërë shumë bëjnë në fakt në fushën e biznesit, në fushën e karrierës, mirë po ka një moment tani që duhet të pasu kujdes, duhet pasu vëmendje, mos të nxitohen, sepse merr akosen, për një çështje që mund të ndodhi, për shembull, do 3 muaj që të ikë nga mendja. Dhe kjo ka të lidhë edhe me shëndetin, fakt do një herë, sepse janë mendojnë më tepër se ç'duhet, nëse që janë të vetmit ujorët që janë shumë të ndikuar ose kanë telepatinë më të zhvilluar në rastin konkret dhe ujorët e kanë këtë në gjitha shenjat zodiakale dhe është një moment tani që ata e mendojnë, rimendojnë disa gjëra. Por me shkese momentet janë pozitive dhe janë korekt me ato që ka thonë dhe ato që ka bëjnë dhe momentet janë pozitive në fushën e punës dhe të karierës të tyre. Në lidhje me çështje kanë bërë anën shpirtërore, lidhjet me Akrep dhe me Binjak duken perfekte, kurse me gafore duhet pak vëmendje. Vjen tek shenja e radhës dhe fundit që janë peshqit. Peshqit, erdhi momenti juaj, peshqit dashur, që juve të keni një
ndikim shumë të mirë ose një diçka të re, shtëpi të re, pasuri paluçme, një objekt mund të blehet, mund të blihet dhe keni mundësinë ta blini, në lidhje me biznesin keni mundësi sepse është shumë e rëndësishme puna, karriera këtë periudhë dhe ju që jeni jashtë në diaspor mund të prisni disa gjëra të reja, por meqenëse momenti është ai që ju bën të ndiheni mirë, momentet i keni, koha është e juaja. Punon për juve, po megjithatë, çdo gjë mund ta realizoni fal zyrtarisë të maturisë tuaj në çështjet e punës dhe të karrierës. Kurse në anën shpirtërore, një vëmendje do të bëni me shigjetar, kurse me në lidhje me një dokumentacion ose bashkim familjar, duke se është me peshore apo me kafore. Pra ishin këto dy ndëshënjet për sipërket kësaj jave. Paksa të vështirë, po e mirë. Të falenderoj shumë Jorgo për parashikimin. Dhe rishihemi të hënën në lidhje të drejtë për drejtë dhe të premten sërish në studio. Faleminderit.